para Black Friday. Vjen oferta maramendëse, 7 ditë të plota, deri në 75% zbritje në Viva Fresh Store. Pjata me cofë nga 49 cent, set luk, set pirun, ose set të thikave vetëm 89 cent, tigana me cofë 3,99, tupane elektrik 19,99, kurse 20 euro. Shtres dysheku 14,99, dyshek me dimensionet të ndryshme vetëm 75 euro, kurse 104 euro. Bules shtrati 9,99, bules divani 14,99, bules për vetur vetëm 9,99. Lampë dekoruese 4,99, kurse 10 euro. Karika të ndryshme nga 24,99, tepia për vetur 2,99, tepia dhe aksesor për banjo duke filluar nga 2,99, kostume të ndryshme për fëmijë 3,99, lodra për fëmijë nga 2,99. Viva Fresh Store!